Orkestra e Harqeve të qytetit të Korçës është vlerësuar me çmimin e dytë në konkursin kombëtar të orkestrave të Harqeve dhe muzikës së dhomës, i cili u zhvillua në Elbasan. Për të tretin vit radhazi, Orkestra e Harqeve ka garuar në këtë konkurs duke interpretuar pjesë nga veprat më të njohura të muzikës simfonike botërore dhe emrave legjendar të pentagramit. Dirigenti Kosti Katanto shprehet entuziast për vlerësimin e marrë, ndërsa shprehet se do të punojnë fort që vitin e ardhshëm, pse jo, të rëmbejnë edhe çmimin e parë. Ky është edicioni 4 i takimit të orkestrave mbarfëmtare. Jemi shumë të lumtur që kemi marrë çmimin e dytë. Orkestra është konsoliduar mjaft, unë dhe para një jave në intervistën sikur e paraprira që ne do marrim një çmim, sepse orkestra sa vjen dhe konsolidohet. Kuptohet që niveli sa vjen dhe rritet, konkurenca që e mjaft e madhe, megjithatë ne publiku Elbasanas na priti në mënyrë të shkëlqyer. Uroj të gjithë pjesëtarët e orkestrës që kemi që nga mosha 60 vjeç dhe në moshën 17 vjeç. Do të thonë jemi pothuajse 4 breza që luajmë me instrument. Së fundi do të thesha që na dhe një detyrë tani që ta mbajmë një ritmin e orkestrës, të kënaqim publiku korçar dhe po them që sot që me datën 6 nëntor ne japim programin Elbasanit pranë teatrit të Zonës Koçajuki. Presim të avi publikut në ambështesë dhe të në dorë programës. Vitin e kaluar, Orkestra e Harqeve e Korçës rëmbeu çmimin e parë si orkestra me performancën më të arrirë në këtë konkurs, i cili këtë vit është mbajtur në datën 22 tetor në Elbasan, në teatrin Skampa. Kjo orkestër i është rikthyer funksionalitetit të saj para 3 viteve, pas një mungese të gjatë prej gati 20 vitesh në skenë.